Deri në orën 10 me informacione jashtë zakonishtë shumë të mira për shkak se ne edhim shumë mirë që një pjesë e mire, për e thasht tre erë, e i publiku tonë vdes për këtë moment. Êshtë e vërdet, Arion, e kemi lajmë rruar vazhdimisht që do të kemi pikërish në këtë finale të programit, me Riginin sot të ftuar. Jo, me Riginin, zysh me Riginin, se është me syze, me fletë për para. Mi më njësë, Meri. Mi më njësë, Meri. Mi më njësë, Meri. Mi më impresionove me timrin e zërit, me timhulli, me njërë, më pëlqeu shumë. Shumë falemi derit. Shumë falemi derit. Përmirësime, Jo, jo, është shumë, më thënë, mënyra se si u vendose, më lidhi tjetë me tjetër loj emisionës, me tjetër loj gjërësh. A, më ndzore nga këtë emisionë, me thënë, a, nuk më do të shosh, nuk më shemë më mirë në këtë emisionë. A, të, <laughs> të, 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 të më rëti. <laughs> më më shaka. Më më rëti. Të më më shaka. Më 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 shaka. Më <laughs> më <njës, veri> gjithë. <laughs> më, më më njës, më gjithë. Dhe më që diqë me se si është qështja këndvështrimi, se edhe njërosja e muajt është që do tjetë muaj imbarë? është imbarë, do me thënë, është muaj që për individin i mirë do jetë, gjithë se cilin do arritë të bëjë gjërat e veta, mm -hmm. për gjithë se cilin do ketë edhe pjesën sociale dhe pjesën festive, dhe pjesën argjimeve të veta, gjithë se cilin do ketë mundësira që të ndërtoj një të përdiqme të mirë, në atë pjesën e vogull të vetës, ndërsa. Po të flasim për të tërë nëse për grupimet, dhe janë përshomë në grupimet, do të kanë kërë e tyre në djetorë. Mm -hmm. Grupimet në tip, të tipit protesta, zhurma, gjëra të kësaj natyre, mm -hmm. të cilat mund të jenë edhe jashkë, mund të dalin edhe jashkë kontrolit në për Evropë, po flasë nëse përshjet gjithë Evropa në, në këtë në këtë hyrje, sepse kemi dy planet që janë shumë kokë fort në formën e vetë dhe të ndryshëm, por në një hyrje që në vështirë se anashkalohet, Gjithashtu do të kemi zhurma dhe në rajonin tonë, të cilat do të jenë zhurma go forta. Hynë edhe pjesa e Covid-i që do të jetë një histori që do të nga mërzisi shumë, ose do të nga shqetsoj shumë, edhe pse është në sprintin, ose në dimrin e fundi që do të ketë të forëm, por prapë do të nga shqetsoj. Ndërkoj që me dashurinë është që është ja pak e, me një shijet të ëmbël të kripur, sepse Se? ka një të, kemi të tendenze për të nga të ruar. <laughs> të djeshmen, kjo me të sotme, në kështu që ka kështu okay, rikëtime. Apo, apo, bo, që do, që do me thëmë do bëjmë trazira. Me vete, një me të tjere, A, me do të i për okay, vete, do me. ma thëmë do të qorientojmë, do në kapi, këtë, këtë do na kapi një, një pjesë nostalgjie, disa do marrin për gjigje, disa do, do të mbledhin mëndin për të mos të mbajtur kokë më pas, kështu që ka arsyët e veta dhe kjo pjesë, që na duket si nga të resi fillim, por që shpesh, Njerëzit son, po si kur të kisha bërat të zgjitje, po si kur të isha aty, po si kur të isha këtu. Në momenti që Venusi kthehet në të kundër, na e pikërisht të pjesën e përgjigjeve, kemi bërë mirë në vendimin që kemi marë atëhera, apo jo apo ka mundësira për një shansë të dytë, apo për një mundësit... do të marim për gjithja, praktikë. është për të vendosur ca pikat mbi i, që ne mos të mbartim mendime që e, si kur të kisha bërë atë zgjedi, apo atë të, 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 të zgjedi. Baba thot, kush jetonë të kaluarën është i shqitrisht, kush jetonë të artme është me angt, kush jetonë të tashme në shqilumëtur. <laughs> Asa e vukur. E vukur, e? <laughs> e vukur, është me gjitha të nga e kaluarë, Në shkujemi të ke sotmja, dhe nga e sotëmja shkujem të ke pra e kaluara është baza e projektimit të të nesër, me së kështu që, në që se ne ne mbartim valigje të rënda, fluturimin e kemi të ngadalsuar ose nuk bëjmë. E mira është që valicet t'i lëmë pas kurizit dhe ti të marim atë që farë kemi për të marë, të marim mësimin e dur dhe si barra t'i lëmë pas, sepse nga vështirësohet fluturimi nga sot për të nesërmen. Bukur që shumë, edhe kështë shumë interesantë. Duhen sjaruar të mira sa gjëra. Edhe të bukur. Ndërkohë është shumë e mirë, kemi një hëndë të re në fakt në datën 4, se bashku me eklips djeli në të njëti në ditë në të njëti moment. Uh, por që në, do të gjohët si kur është i vështirë, jo nuk është i vështirë. Ate që folëm muajnë një kaloj që thamë që nuk, nuk favorizojshin shumë fillimet e reja, me këtëhën favorizohen shumë nga fillimet e reja, të tipit uh, qëfar ka të bëjë medien, informacionin, biznesin, punën, investimet, a faq mesëm apo a faq gjartë, jo a faq kurëtër në fakt, se a faq kurëtër vazhdojmë të jemi jo shumë të qartë, jo shumë të qartësuar me perspektivën e vazhdimësi së gjërave. Kështu që që fardolloj fillimi që ka të bëjë në shërbim të dies, në shërbim të lekut, në shërbim të punës, është shumë e mbarë. Jo filime në shërbim të shpirtit, jo filime në shërbim të njyrave emocionale, dhe jo, shërb... jo fillime që kanë të bëjë me me pjesën e fmive, familjeve dhe mm -hmm. gjërave të kësaj natyre. është mm -hmm. më mirë që strukturim familjes, apo fmijesh, apo martesash, ti lëmë nga shkurti dhe në vazhdimësi, sepse me venus në të kundë duke si kur nuk merë të plotë bekimin e fillimit. Ndërko kemi lajme, do duke të qëdic me kjo, por lajme të ekonomizm nga vëndet e forta do të vinë shumë të mira. Në kjo do të jetë të si do të cilë një form relaksimja, po që në projektimet të afat dhe do të, të ushqej ëndrën. Edhe kjo hynë të gjirat e bukure, sepse vështirësia e kësaj periude në të cilën e kalojmë, është pikërishtë mos projektim i mesëm dhe i gjatë, që njeri u pashpresëm për andrën, më duket si kur është ishveshur dhe pak rakshu, që, që është janë ato të peruza që kryonë shumë problematika dhe nëzjerin angthit, të cilën e jetuam të të orë nëntor, ndërko që këto lajmet e mjëra të të bëjnë që të fillojmë të ndërojmë ndryshe nga lajmet a façkurëtër. Sa façkurëtër, në bombarduo një kriza jo njëra jo tjetra, kështu që, që nuk është se në dhanë shumë optimizëm. Kjo në një, një pasqyrë përgjithshme, Vim planeti fatit të këpeshi që në vetë vetë në datën 29 në fund të, të djetorit, para se të ndërro bëhet në rrimi viteve, gjë që do të shënoj e dhe ato optimizmin dhe shënjat pozitive, të jenë edhe kësho, më të egzagjeruar asë realiteti, po do të në bëjmë mirë, do të në bëjmë mirë se po e besuam do e arim. Kjo përsa i përket të përgjithshme, në dërsa përsa i përket shenjave, është do, mendoj që është më mishë që ta trajtoj qëfar mund të bëjnë dhe qëfar mësduhet të bëjnë. Okay. Pra, ajo që mund të bëjnë, të mbyllin qështje zyrtare, të mbjenu i dira, të firmosin bashkëpunimet, të strukturojnë qështje që përkasin punës, të ndërtojnë një strukturë të qartë dhe të pastër për saj përket mënyrës se si do të vazhdojnë fundi 2021-2022 në qështit e punës. Nuk mund të marim e dime martese, nuk mund të marim e dime për dashurin, nuk mund të futën analizat jetës personale, sepse uh, qëfar dolloj drejtimi dhe këndvështrimi kjo të gjenë do të jeti gabuar nga i realitetit, dhe gjithashtu nuk mund të, të hargjojnë pa limit, dhe duhet të kenë një metër në pjesën një standart apo një sasit të caktuar të kufizuar të lekut me të cilën të ta projektojmë për shpensimet e vitit. Në të kundër, venusin në të kundër, në bënë që në fund të vitit të ndihemi pa lek dhe kjo nuk do të prisht e humorin, do të prishte e të rezin e fundit të vitit. Ndërko, jeta sociale, sociale është ajo ku mund të gjejnë gjyrosi e shumë të bukur dhe si për të kompesuar atë mbyllje në 2021. Demad, qëfar nuk mund të bëjnë, nuk mund të futën analiza personale, nuk mund të kthejnë në të kaluarën, nuk mund të bëjnë të marin vendime përsa i përket qështjeve të shtëpisë dhe të shpirtit, ndërko që mund të bëjnë, të shtojnë bashkëpunëtorët, të pranojnë i të reja, të cilat nuk do të mungojnë, qëfar është e re në shëbim të ndryshimit praktik, me, me, është e mirësa ardhur dhe duhet jetë e mirësa ardhur. Gjithashtu, edhe me leku shpenzime ka, por ja dilin banë, një do të thotë disa do të, të ketë edhe prurje të vogla, apo të mdhaja, por o, momentale. Të ketë, jafton, do të kete dhe prurje, që që me lekun nuk është do të kete do të ndeshën problematika në, në varsit të gjepit e gjithet cili. Si thame cilir. da shurin? Jo, së shperjë da uh, Jo vendime, jo analiza, jo këthim rrapa. Ok, dakar. janë të treja shqecime që do të nga shumë, por demat si do mos, demat dhe gaforën. Uh, vim të binyakët, nuk ka vëndë që ta nashkaloj në gjithë detaj, në pjesën e punës dhe të karierës, në që fa ndohë të nga data 4 dheri në datë 20 se sa të vëmën do të jenë, se sa të kujdes do të jenë, do të përcaktoj suksesin që do të kenë nga data 20 dhe në vazhdimësi. Kështu që ngellit prioritet punat që do të thot, do nuk mund të, të, të shpërqëndrojnë vëmëndjen nga pjesa e punës. Jo vetëm në gjëra që mund të bëjnë ata, po edhe në gjëra që ndodhin rrëtheqarë në ambjendi profesional. Nuk do të mungojnë në propozime të reja, dhe disa do të kënë byllje spektakolare, sidomos 10 ditë që i qëndrës të lindrit nga data 1 dërri në datën 10 të qërëshorit. Nuk mund... A, ka, më vonë atër, okay. Nuk mundë që të, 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 të bëjnë biseda me tonacionet e larta në familje, nuk mundë që streset e punës të shkarkoj në shtëpi, sepse kjo do të prishte shumë të rezin dhe do të akthen të bumerang gjithë atmosferën e muajt djetor. Ndërko, përsa i përket lëvizjeve në të tërën e vetë, dërin nga data njëzet, mund të planifikojnë. Vazdatës njëzet, vështirë se do të po mund të, të dashurin, planifikojnë. Minjakët? janë të tensionuar, janë të ngarkuar, janë me pykpjotje, por kanë një forë magjike që si do që të jeti ka përdzejnë shumë lehtësisht, nuk humbasin kohë në ngecija, por kjo në është e mirë për ta, por nga anët tjetër, ata që kanë përbala po në kra, këto 5 minut, këto shqecime që më bënjaku mund t'i kaloj për 5 minuta, mund t'i stërgjasin në dhe t'i ja, analizojmë për kodhe gjatë, dhe kjo të të bënte që, një vëmëndjen tja u merë të familja ose raporti personal, dërko që duhet të jetë pa tjetër të pjesa e punës. Kuptua. Vim të gaforja. Gafor, Në fakt, ajo qëfar mund të bëjnë, është të bëjnë në një programim afat shkurtër të qështjeve të punës, se afat gjatë do të mund të organizojnë agendën në bas datës 20 të muajt, ku do të përshpektohet shumë ritmi, do të shtohet edhe interesit tyre për qështje të punës, sepse gjithë të, gjith të periud dhe gjithë këtë pjesë kë janë marë, o shëndetin e tyre kësë mund të nuk janë djerë shumë mirë që nga fundi gushti dhe deri tani, ose janë marë me qështje emocionale, por e që, e që nëse e futen bilanceve, jë ndjen ndjenë fort të sigur, apo nuk ndjenë shumë të qartë. Dhe për ashtu sikur se dhe për demat, edhe për gafore nuk ka këthim brapa. Nuk kanë për të më dëgjuar, sepse do të vazhdojnë të jenë një hapara, një ambasë dhe do bëhen shumë lëmsh me pjesën e emocionit, por do të akendë dhe si justifikim për mos produktivitetin në nivelin që dua në qështit e punës. Jo nga pamunësia, por nga humbja interesit, apo në pritje të kohës për të qartësuar, ndërko që janë, të, janë mirë edhe me qështje që përkase fizikut, njëkosish mund të mereshin edhe me qështje shtëpije, mund të mereshin edhe me qështje aredimin me regullimin, me gjitha të të lënë pak vënd për të papriturat të voglën në agen. Vim të kluanët. Argëtimin mund, mund t'i bëjnë qek, mund t'a vendosin në agendën e tyre. Pjesën sociale, pjesën familjare mund t'i vendosin në agendë me në pëthuajse si në pjesën, pjesën më të madhe të muajt djetarë. Ate që nuk duhet të harojnë, pa tjetër është të mbyllin që që i përkasin fizikut të tyre deri në datën 4 të muajt, sepse eklipsin nëse nuk i kanë mbyllur do t'i orientonte, do t'i ngarkonte me që është të fiziko të vetë. Që do t'analiza, dhëmbë, shëndet, kontrole, në përgjësit, sepse dhe. duke që në saturni do jetë dojtë ba tyre dhe në pjesë më të madhe në gradë në dhaja dhe do jetë në qëndër të gjatë gjithë vitit, do të thoqë që do të preki të gjithë të lindurit e shënjës, pavarësi se më shumë të adjenjë qëndra. Por, duke që një është një vitë shumë i rëndësishëm për projektime të, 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 të zhvillimeve profesionale të tyre, të, të mos delegohet, sepse është njëti planet, ose duke të japi stru, status, struktur, qëndrushmëri, e mërbaz të fort të cilat mund të imbartin për gjithmonë, ose nga jo bazë dhe në vazhtimësi do vazhdojnë qështit të punës, ose du dali grushtë të makë, ose unë bje duke u marrë me qështit e fiziku. Kështu që që qështit e fiziku të shmoj mirë të zhidhin para prakisht, se në qënë se sot duan një ditë... Po që japin fokus tjetë. Duan a? një ditë sot për të zhidhur, pra janë të vogle, janë të korijushme, janë të, le, të, le, të leta për të zhidhur. Nëse i lëmë për nga martin, dimri po. një qënë një nardë me venusin në të kundër, të bje që të marin deri në fundin e marsit. Këshu që Kështu të me shumë kohë, është më mirë ti ti paraprim gjërat se sa ti zgjidhim, se sa të zgjidhim problemin. Pra është më mirë që pa ta andaloj. shmangim, ta parandalojmë. Ndërkohë janë shumë të mirë luanët në këtë periudhë për të gjetur zgjidhje në çështje të të tjerëve ose do të ndihen me vlerë apo në rol në gjetjen e idesë së duhur të problematikave në lidhje me punën të njerëzve që i rrethojnë. Pra do jenë këshilltar të mirë. Do jenë këshilltar të mirë se uh, një, por jo këshilltar pa benefite. Pra duke të sigur në përmijë të shëllimin, do të kenë mundësira që të mdijen shumë mirë me atë të do të marin në pjesën e ekonomisë të tyre, pra për benefiti i ekonomisë. Të lindurit në dhjedicin e qëndrës do të kenë edhe propozime konkrete do të përfshien në këto të papriturat e mira të karierës që do të kemi në qëndrë të muajtë, dërkohë që mbyllje shumë të rëndësishme do të ketë edhe të lindurit në ditët e fundit të shenjës duke qënë që planeti fatit do të jetë në maksimumin e vetë të potencialit. Kështu që janë të lindurit në 4-5 ditët e fundit të shenjës. Vim tek virgjëresha të cilët nuk duhet t'i lejojnë në frikës që të vendosi apo të ndikojnë në vendimarit e tyre. Duhet të orientohen nga guzimi, nga analiza, nga shkaktësia dhe nga besimi në vetë vete. Kjo përsa i përket që të vunës, sepse në pjesën më të madhe, ose numër në numërin pjesën më madhe, tyre do t'a gjenë vetën, di që farë kërkoj, di që farë dua, di se ku dëse si bëhet kjo gjë, por kam frik të bëj. Dhe dojen një, një, një hap për pare, një hap pas të hejtë të largojnë frikën dhe të evolojnë me guzimin, por guzim në ide të cilat duhet të jenë të përshtachme me kohën. Ate që mund të bëjnë, të analizojnë, të vendosin pikat mbi në pjesën e bashkëpuntorve apo të njerëzve të tyre, ate që mund të bëjnë gjithashtu është organizim e vendes apo një agent e mbushur me vend me njyra për vete dhe për njerëzit që ata duan, Ja ate që mund të bëjnë gjithashtu është dhe planifikimi apo në tërëshimi të diçkaj që ka të bëjnë në lidi me, me, me studimet apo me formimin e tyre dhe këte kam fjallën për studentët apo për ata që janë post -tudent ndërkohë që atë që nuk duhet të bëjnë është të meren me pjesën e, e operacioneve plastike, të meren me të kaluarën, të meren me, me qështje që i përkasin investimeve të mdhaja ekonomike, por kjo e thënë deri në dërri nga data 20 në fakt, se në bazë atës 20 i kanë të gjitha mundësit, dhe atë që nuk mund të bëjnë është të mos i dedikojnë kohë, vetës, sepse gjatë gjithë të torit dhe nëntorit duke cikur vëmëndja ka qënë në shërbim të problematikave të vetës apo të njarive që kanë pasro po familjes që ka të qështive të familjarve të tyre. Duro po i the Mariolën se me zi po prejtë se i në radhës. Peshoria, të privilegjuarit e muajt për saj përket qështive të punës apo propozimeve apo bazës e strukturimit të tyre të punës. Me plagë të vjetra do të meret në qështjet e jetës personale, me gjërat të së kaluar do të meret njësër nga data 19 dhe deri në fundin e janarit. Kështu që e vetë mja gjë që në, nuk, nuk, nuk duhet të projektin që në data 19 dhe deri në fundin e janarit. Ate që zduhet të bëjnë është që të të projektojnë në gjërat mdhaja, po të mdhaja apo të rëndësishme me njohje të reja. Me njohje të reja të lëndër t'i trajtojnë si njohje, jo si se uh, shpesh nga të rohët si njohje të me odirejnë dhasë. Po, mosu marto me të parin, e kuptuam, e kuptuam. Ta trajtojnë të njëhen, se nuk është periud për të duke qenë që nevoja më të të madhe për emocionet të forta, kjo mund të bëj Dësh, dëshirën apo ëndrën të bëjë të të, të, të besojë se kur do ma është realitet. është komplet njështë që që do doja, me atë që farë është në të vërtet. Kështu që vetëm e vetëm e gjë që zduhet vendosën nga gjendën e tyre është entuziasmi të pruar për prurit të reja, ndërsa me pjesët e praktike, është një muaj shumë i mirë në fakt, do të rezultoj shumë i mirë, sidomos mesi i djetorit deri në fund, Amin. dhe dhe fundi, fundi muaj të shumë i mirë, pra edhe njës të nën 31 shi, do të rezultoj për sëri shumë i mirë, për Menjë shumë nga shënje pëshores. A krepat, nuk duhet të marrin analizë që është të që përkasin familjes, nuk duhet të gjykojnë partnerin apo në jetën pjestartë të jetë familjes të tyre. Duhet të ambyllin këtë kapitull, duhet të alën pas, e kanë diskutuar fuqishëm, gjatë në e diskutuan në fuqishëm edhe në tëtor, gjithashtu edhe në fundin e gushtit. Pra, ja, do me thënë, atë pjesën e të shkarkuar të tensioneve të tyre të mos të delegojnë në jetën personale, sepse kjo mund të silë problematika dhe të silë të qëpër që ndrim nga qështja e kohës. Qështja e kohës ngellet e ekonomija, dhe qështja e momentit është përmirsimi apo mbyllje e deturimeve ekonomike. Pra pun po, lodhje ka, por është lodhje produktive, jo shere, jo debate, jo analiza për që është të shtëpia gjithashtu me shpenzimet, do kënë sa të duesh, por me edhe atë pjesën e bilanzeve në fund të muajt, do të kuptojnë që e kanë të pruar shumë. <gjithi> A, vim të kësi i janë protagonista, të kjo do të duhet të vendosin agendë, është të pasërojnë agendën e tyre me sa më shumë kontakte, me sa më, sa më shumë takime, me sa më shumë lëvizje, jashtë të shtëpije, jashtë të ambjendit të punës. E thënë kjo, më thënë në pjesën më të mathe, duhet ja, ja të agjenë vetën, jo në të kufizuar në zyra, apo në ambjendit të mbyllura. Sa më jashtë jen, të jenë, aqë më të rëndësishmë do ndjenë, aqë më të mëndë do ndjenë, aqë më në vëmëndje do të ndjenë. E sigur të që në lëvizjeve apo dhjetorit, do t'japim kemi mundësi që të ketë të përdiqme shumë të mirë, si nga njyra që do të marrin nga pjesa e shëqëris, por edhe nga vlerësimi që do të marrin për atë që farë përfajson intelekti tyre. E të gjitha këto do të shërbejnë në zjerimin përfundimtar të bazës profesionalet të tyre, e cila do të bëj që nga 29 djetori dhe gjithë 2022, të ardhër të tyre të jenë atë të pritshmet për të cilat kanë punuar që prej 4 vitesh nga 2022-shi, se kanë të pak të në 3 vjetë që i kanë bërë njësit e tyre, por kanë ngellu të cënguar akoma. Vim të bricjapët, mund të, të kërkojnë propozime të reja pune, mund të pranojnë propozime të reja pune, mund të njësin dhe të marë iniciativa që, për, që përket zhvillimeve dhe qoftet afat shkurdur, qoftet e provizore, mund të bëjnë gjdo gjë përsa i përket pjesës e punës por nuk mund të meren më analizat të pjesës emocionale, se duke qënë që venusi do të jetë, të bërëtja për të eri të pak të nga fundi i marsit, por nga mesi nga një 19-20 dhe dërri në fund të shkurtit, në në fund të janarit, do tjetë në të kundë, përsa do këthet prap në të drejt, është një periu e stërgjatur që do të thotë, do të ke në ko plot për të marrë më analizet dhe për të qartësuar dhe për të qetsuar në pjesën e dashuris apo të familjes së tyre. Vëmëndja këtë muaj duhet të ngellit të, të qështjet e punës. Tani, afat gjatë, nisje që do kërë nëse projektimi do tjetë i shkëllqyër ekonomikisht. A faqë kurëtër do të duhet të vazhdojnë që të jenë të kontroluar ose të mbajnë me pa tjetër shënim gjërat, sepse shpenzimet të ndoshta do t'ingarkojnë pak dhe ndoshta do t'jenë më shumë sa që munden për momentin edhe pse perspektiva shumë e mjerë vind të kujore, do të kenë një djetor me shie ajsa të kripur, ajsa dhe të ëmbël, përsa i përket mënyrës e si do të rjedhi, apo në gjyrosja që do të ketë si muaj. Për që të punës, për që profesionale, për që biznesi apo karjere, pjesa me madhe tyre i ka marë iniciativet edhe pësot i duhet shumë punë për të kopsitur detajet e, e vogle që kanë gelur apo detajet në përgjësi apo degzimet. Dhe ditë i qendrës ka zhvillimet të mira në atë të kanë dërtuar, ditët e fundit të ujorve, duke qënë që kam planetin e fatit në maksimumin e vet, janë akoma në pritje të mati momentit të mira po bingo së vetë. Do të vazhdoj këj moment dheri në datën 29 për të lindurit, në datën 18 dhe 19, në të gëdhirë të 19 të shkurtit në fakt. Dërshko, për të tjerët, do të meren me qëfar mundem, qëfar dua, qëfar ka qënë, qëfar ku shështë, pra do të meren me, me gjyrat të ndryshme që ka, kanë të bëjnë me njërosjen emocionale, shpirtrore dhe dashurisë të tyre. E të papriturat në fakt, do të vazhdojnë të jenë pjesë në agendën e dyre. Vim dhe të këpeshit duan që të një ke njësjet e reja, duan që të, ose është do mos do shmëri e kohës që të ke zhvillime e karjere të tyre. Por, edhe nëse sot do vindë e propozimi, nuk e di nëse do të ishin gati t'a amernin pa farësi se kanë shumë të qartë brënda vetës se qëfar kërkojnë. Gjise si të gudzim shmit e peshve do të jetë mirë, do të ishte mirë që t'i mbajnë veshët e, hapur dhe sytë hapur, me qëllim që të do lojë oferte përsa për, për e përket q avash avash do të fute në vitin e tyre. Vitin e tyre që do të thotë në periuda me detyrime dhe obligime të mdhaja, se të mdhaja do ja dalin me fat të shkëllqyshëm të gjejnë në ko për vetën, të mos neglizhojnë në lodhjen, të bëjnë qështë e mundur që në agent të ketë qofte dhe gjysëmore në ditë për të marrë me vetën e vetë. Ndërsa me dashurin, pavarësisht këthimeve pas apo jo në mendime apo në nostalgjinë e tyre të në veprime konkrete, thjesht do të ndihen pak që por do të vazhdojnë për para. Kjo përsa i përket muajt. Bëjmë gjërat që kanë lidhje me kohën, i japim dashurinë në familje, i japim ngjyra në shtëpi, e zbukurojmë sa më bukur të mundemi dhe të analizojmë sa më pak. Një një fjali të vetme për uh, vitin e ardhshëm. Optimist uh, me zhvillime të forta, por ajo që duhet pasur për parasysh është një vitë uh, shumë i rëndësishëm për pjesën e gjëndjes emocionale, që do të thotë jo për dashurinë psikologët, sistemi, shteti do të duhet realisht të organizohet në një forum të tjil që gjithse cili të ketë të drejtë në një numri telefoni për të folur kur të ndijet kejsh. Pra mbështetja e, dhe siguria emocionale e komunitetit E komunitetit duhet jetë prioritet për politika qeveritare. Nëse bëhet kjo, do t'jemi shumë mirë. Shumë valim derit meri. Shumë valim derit meri që na jetë gjithmonë optimizëm edhe këtu në programin tonë, do të shemi vitin e anë. Ka vëndë të duash djetori për optimizëm. Valim